Tregtarët e tregut të rrobave të përdorura në Shkodër kanë zhvilluar një takim me kryebashkiakun Benet Beci. Pas djegjes së tregut të tyre, ata kërkojnë të sistemohen në një treg, pasi nuk kanë të ardhura të tjera. Tregtarët shprehen se nuk është interesuar askush për dëmin që u është shkaktuar dhe nuk është bërë asnjë vlerësim deri më tani, teksa janë lënë të gjithë në harres. Ndërkohë ata përballen me kushte të vështira ekonomike. Or mirë rusi na xhuri për tregut aty dhe hime vet, të shëdona prej shtetit. Të shëdona tregun prej shtetit. Atëherë kena hin mendet ton, kena hin treg privat. Të shëdona gjithçka me shtet. Edhe me ken në rregull me tana. Diskutuam për tregun, me na bë tregun. Ai ka thënë që do t'ju baj tregun pronari, as nëse pronari dakor tregu do të jetë si ka kanë. Aty ku ka kanë, edhe na do të thonë ra me dakord, me kushte që sot fillon bisedimet, me ndihmën e bashkisë, edhe ai do të na ndihmojnë, megjithëse kena kanë pa siguruar. Tregu do bëhet një aty ku ka kanë, na dha fjalën, edhe një ndihmë të vogël do të na e napin edhe ata, kryebashkiaku. Ne skenator në tjera jetë me punë jetojmë. Pasi gjatë s'po kërkojmë numrin e ditë mallëve vetëm në rregull tregun. Pas takimit të zhvilluar me kryebashkiakun, tregtarët shprehen se kryebashkiaku ka premtuar se do të ndërtojë një treg të ri në një kohë shumë të shpejtë. Kujtojmë se zjarri i rënë 3 ditë më parë në tregun e rrobave të përdorura shkrumboi 80 njësi tregtare dhe disa banesa. Për këtë ngjarje policia e Shkodrës ka fajsuar 2 dëmitur të dyshuar si shkaktar të zjarrit.